Kjo palestër e një prej shkollave të qytetit të Durrësit vazhdon të shërbejë si vend qëndrimi për familje të cilët kanë mbetur tashmë pa një banesë. Ata deklarojnë për kamerën e televizionit Adrianet se kushtet nuk kanë qenë të këqija, nuk ka munguar gjë, por pikpyetjet më të mëdha ata i kanë se çfarë do të bëhet duke filluar nga nesër me jetët e tyre. Pa një stre, pa asnjë gjë tjetër për të ardhmen, banorët shprehen konfuz se nuk din tashmë se ku do të shkojnë për ditët në vijim. Në intervistë këtë dushtë të betesis. Nëse ti... Në piti për vjenë me syze. Si e keni kaluar natën këtu? O, hajnë erë e keni. Ko, qa problemi ju është kaktuar nga tërmeti? Shem shtia fare. Jënë vetë me nani që në për dy vjetë. Po i tlem ty me përshum se djerë në dikur të qimë në rrungë të panedinë. Qëtë këtu, së pasë në rrungë. Një kapë njekën pyshta, e së zhvillë. Një informacion se si do vijoj në të ardhme në qëndrimi juaj, ku do shkoni, qërë, si do? Unë për vete di që ku ka mësi që ku ishë në Tiranë, që ka mëhri e ta, që ka qeni gazetarë, që ishë në Tiranë. Edhe përse da një të ikë do me mua e tjenë, dhe ishë në Tiranë. E ka i di, për e zvjeri, së më sanë dje. Falemderit. Pytat nonën në atër. Ke kaluar në atër? Shumë mirë kena kalu. Shumë mirë, nuk kam a mirë më. Ndejët shumë për që do mirë. Qarë ju shkaktua nga tërmeti? Ja ka pri shpia. I ka thuj për gjysë, i ka hu fare. Sa pjestarje në familë? Neve. Unë jam pesë. Të pesë këtu keni qëndruar? Jo. Jeni shpërndarë? Në shpërndarë. Këndo informacion se ku do vazhdojsh të rishë në të artë me nesër pas nesër? Nesër pas nesër. Drejt me thonë, unë betëm se s'kam dekë, se unë kështë i shku në Itali. Dijesh e friksuar? Se shku atje në Itali, në kështë në të kam i qënë atje. Po është me këllë më i shketi, po ka shpi. E në kështë shku kështë në të atje. Te kam. Asë gjo tjetë. Falemderit. Si e kaluar? Ase për të zëtë. Zëtëri, si e keni kaluar natën, bra? Nësë më në të njësë. Ndi esha koma i trontitur? Pare i që të. Një, dy, tre, katë prova? Kjo palestër e një prej shkollave të qytetit të Durrësit vazhdon të shërbejë si vend qëndrimi për familje të cilët kanë mbetur tashmë pa një banesë. Ata deklarojnë për kamerën e televizionit Adrianet se kushtet nuk kanë qenë të këqija, nuk ka munguar gjë, por pikpyetjet më të mëdha ata i kanë se çfarë do të bëhet duke filluar nga nesër me jetët e tyre. Pa një stre, pa asnjë gjë tjetër për të ardhmen, banorët shprehen konfuz se nuk din tashmë se ku do të shkojnë për ditët në vijim.